çfarë i ke bërë anës që s'do të thotë vetëm të respekton familjen tënde? Ka qenë një pyetje drejtuar Brunos në profilin e tij në Instagram dhe përgjigja e tij do t'ju habis. Nuk kam dashur të flas se kjo çështje është mbyllur, por çështja e respektit sugjeroj kujdo të mos përmendi familjen time pasi vetë tregon se s'ka respekt për mua e si rrëdhoi as për familjen time. Unë në qoftë se nuk kam folur për arsye e bëj se kam dashur të respektoj zgjedhjen si time dhe të saj dhe normalisht nuk mund të vazhdoj të jap sqarime pa u konsultuar me të. Kushdo që do të flasi keq për dikë do të nxjerri edhe prova bujrom leti hapi drejtim ndjekësit se me zor po presin. Do t'ju lutesha mos të bëni më pyetje rreth emisionit e çfarë ka shkuar rreth marrëdhënies së krijuar aty. Jam Bruno Shemsho, jo veç Bruno i emisionit të dashurisë apo Bruno i Florianës. Kështu më bëni pyetje për jetën time dhe jo atë çfarë ka qenë e lidhur më parë.